të nderuar vëllezër e motra, gostivaras dhe të gjithë rrethinës. Fillimisht do doja t'ju përshëndes dhe një herë t'ju falemenderoj për kohën tuaj të shtrejt, për pjesëmarrjen tuaj dhe për të bërë bilancin e gati 20 ditëve të takimeve të një pasnjëshme, të drejtuara dhe të përpunuara nga shefi i shtabit komunal, profesori i merituar Adnan Jashari. Bashkimi Demokratik për Integrim ka hyrë në këto zgjedhje me një mendje të ndarë që të begatoj dhe përparoj akoma më shumë punët, veprat që ne në nderojmë dhe në lidhin më shumë me qytetet e vendbanimeve tona. Bashkimi Demokratik për Integrim ka ngritur grupe pune me ekspert nga matë mirët që ka në lëmi e fushat të caktuara. Materiale të përpunuara, programe të rregulluara si pas aftësisë dhe mundësisë që ne mund të realizojmë, dhe pa dashur fare që të bëjmë programe të egzageruara dhe të pa implementuara me qëllim që të fitojmë ndonjë votë më tepër përmes emocioneve dhe deklaratave të pompozve. Ne nuk duam që fushatat elektorale të shëndrojmë në fushata euforike, por në fushata ku njerëzit të presin realizim të detyrave që profesori Adnan Jashari bashkë me ekipin, duke filluar që nga prezantimi i kryetarit tashëm Nevzat Beta, kryesuesit të këshillit, gjithë këshillit, nuk reshti pa i takuar njerëzit dhe pa u shpjeguar qëllimet të cilat ne edhe u dalim Zot. Filluan me punën e tyre, lagje më lagje në Gostivar, pushtuan tërë malsin dhe fshatrat në rafsh, duke filluar që nga Debreshi, Qegrani e Forina, duke dalë në Zduj, Mirdit, Raven, Vërtok, Eraqan, me qëllimin më të mirë që zërin projektet dhe programet t'i shoh dhe t'i përjetoj edhe malësia që nga Llakavica, Sibnica, Gjenovica, Sërbnova, Patalishta, Trnova, Strajani e Korita. Me qëllim kemi ngrit këto ekipe që njerëzit nga afër t'i shohin, pa dhe njëherit të kuvendojnë. Në Qajl, Balindol, Turqani Vogël e Turqani Madh, Bajnice e Epërme, Bajnice Poshtme dhe shpi më shpi, në qëllim fisnik se ne jemi përcaktuar për
për njerëzit të cilët kanë përgjegjësi politike e kombëtare. Jemi përcaktuar për njerëzit që kanë moral, që kanë për qëllim ndryshime të cilat ne në nderojnë dhe në larësojnë. Unë dua që para jush këtu t'ju përshëndes përzemërsisht edhe në emër të stafit më të lartë politik të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe të ekzekutivit, në emër të zëvendës kryeministrit Musa Xhaferi, zëvendës kryeministrit Fatmir Besimi, në emër të zëvendës ministrit të punëve të mbrëmshme Zimri Çamili, në emër të sekretarit organizativ Bashkimit Demokratik për Integrim Azbilika, i sjell përshëndetjet e këtyre me qëllim që t'ju siguroj ju se të gjithë ne jemi në përkrahje të fortë të nevzat betës dhe këshillit të komunës. Jemi në përkrahje të këti ekipi që do punoj e realizoj atë program zgjedhor të cilën e kanë paraqitur vend më vend, fshat më fshat, lagje më lagje në tërë komunën e Gostivarit. Me këtë rast kam kënaqësinë përshëndes gjithë rinin e Bashkimit Demokratik për Integrim, Forumin e Gruas. Kanë bërë një punë të palodhshme dhe të shkëlqyshme me qëllim që të shpjegojnë qëllimet e pastra dhe të larta të Bashkimit Demokratik për Integrim. Nderuar të pranishëm, nderuar qytetar të Gostivarit, unë e di që të gjithë ju që jeni prezent këtu, jeni antar të Bashkimit Demokratik për Integrim, jeni simpatizant të Bashkimit Demokratik për Integrim, jeni votus të Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe nga këtu, në emër të gjithë stafit drejtues, politik e ekzekutiv, kërkoj nga ju që të gjithë të punojmë, të afrojmë njerëz rreth ati programi cili është në të mirë të gjithë qytetarëve të Gostivarit. Bashkimi Demokratik për Integrim ka kapacitet, ka njerëz, ka kuadro dhe është i përgjithshëm për atë program të cilën foli kandidati Nevzat Bejta, për atë program të cilin e kanë hartuar bashk të gjithë ekspertët duke të dëgjuar edhe Nevzat Bejtën si kandidat për kryetar, duke angazhuar ekspert edhe nga pjesa dërmuese e vendbanimeve të Gostivarit. Unë u siguroj ju që Bashkimi Demokratik për Integrim, atë që e thot, atë që e ka shkruar, edhe i del zot, sepse ka forcë, ka energji. Unë nuk dua të krahasohem me të tjerët, unë nuk dua të nënçmoj të tjerët, por vërtet Bashkimi Demokratik për Integrim matet, apo si që thot populli, përballet me desh e jo me sherra.
dëruar pranishëm me 24 mars jo vota juaj por votën që ju do e fitoni me të gjitha ta njerës të cilët me 24 mars do votojnë. Votoni për më të mirët, votoni për ata që fjalën nuk e bojnë dy, por një herë flasin dhe pas fjalëve që i thonë, bojnë veprimet me numrin 17, votoni veprat me numrin 17, votoni për një gostivar më të mirë, do i thyrë të gjithë njerëzit e biznesit, sepse ne kemi edhe papunësi, ne duam vendet të reja të punës, unë i siguroj ata që tek Nevzat Beta ka një aleat dhe mik, që vërtet është interesuar të punoj dhe të hap horizonte të reja për gostivarin, për vendet të reja dhe njëherët edhe për investitor të rinj. Apeloj tek të gjithë njerëzit e vullnetit të mirë për gostivarin, për krahni ardhmërin, për krahni bashkimin demokratik për integrim. Mirë qofshi, faleminderit shumë, për kohën tuaj, Zoti qof me ne, Zoti na nimof. Faleminderit.